Përshëndetje shikues të nderuar, jeni me lajmet orës 18 në Journal TV. Drejtori i Sigurisë Publike tani më në pension Lupço Todorovski krenohet me aksionin stuhia malore në Brodec të Tetovës, aksion që sipas tij paske ekzistuar mundësi për destabilizimin e sigurisë së shtetit. Si drejtori i Sigurisë Publike kam qenë iniciatori të gjithë punëve operative. Krahas gjithë këtyre 420 aksioneve dhe realizimin e tyre jam gëzuar dhe për ato suksese i kam shpërblyer kolegët e mi që sipas vlerësimeve të mia kanë kontribuar në atë. Nuk mund të veçoj ndonjë ngjarje të veçantë, ndoshta përveç stuhisë malore, e cila siç dini ekzistonte mundësi për destabilizim të sigurisë së Maqedonisë dhe shumë aksione të tjera operative, thot në bisedën për Devnik Todorovski. Ai mes të tjera shka folur dhe për aksione të tjera si ajo me mafian e Frankfurtit, rastin Bosforsi dhe pengimin e trafikut me drogë. Më 7 nëntor të vitit 2007, në aksionin policor stuhia malore në Brodec, mbetën të vrarë 6 persona, 13 të tjerë u arrestuan dhe u gjykuan. Njëri prej tyre Anif Dervishi ndroi jetën në burg, ndërsa 12 të tjerë vazhdojnë dënimin me gjithse 109 vjet burg. Lajmi për tërheqjen e Zoran Zaevit nga gara për kryetar të LSDM-s mbetet ende në fushën e spekulimeve. Vet Zaev nuk ka pranuar të vërtetojë dhe as të mohojë informacionet që morën dhënë, por vetëm u ka thënë mediave që e kanë kontaktuar se procedura e zgjidhjes së kryeautorit të LSDM-s është punë e brendshme e partisë. Disa media maqedonase kanë shkruar mbrëmë se tërheqja e Zaevit është bërë në kushtet të një debati të ashpër të zhvilluar në mbledhjen e këshillit ekzekutiv të partisë, për shkak të siç citohen burimet partiake pa kënaqësi për procedurën e deritanishme të zgjidhjes së të LSDM-s. Zaev është ankuar se disa kandidat kanë filluar më herët fushatën, madje që para se të filloj procedura për nominimin zyrtar e cila duhet të mbaroj sot. Zgjedhja e kreutorit të LSDM-s duhet të bëhet në kongresin partijak më dy qershon nga ana e 705 delegatve. Pas para lajmërimit të kreut aktual Branko Cervenkovski se nuk do të rikandidoj për të drejtuar partin, kreu i strumicës Zoran Zaev konsideroj si favoriti numër 1. Mediat spekulojnë gjithashtu se Cervenkovski ka dhënë mbështetje kandidatit Igor Ivanovski, deputet aktual në kuvent, por kjo mbetet gjithashtu e konfirmuar. Në përmbyllje të vizitës në Washington, SHBA, delegacioni Bashkimit Demokratik për Integrim ka zhvilluar me ambasadorin e Maqedonisë në SHBA si dhe stafin e ambasadës me zotri Avni Mustafa nga Këshilli Shqiptar Amerikan, me zotri Meto Koloski nga Diaspora e Bashkuar Maqedonase, si dhe ka dhënë intervista për Zërin e Amerikës, servisin në gjuhën shqipe dhe në gjuhën maqedonase. Kryetari Akmeti njoftoi bashkëbiseduesit për takimet me zonjën Julie Smith, këshilltare për siguri kombëtare në kabinetin e zëvendës presidentit amerikan Joe Biden, me zonjën Evelyn Farkas, zëvendës ndikmë sekretari mbroqës për Europë dhe Eurazi në Pentagon, me kongresmenin Elliot Angel në Capitol Hill, me zotri Fili Krieger, zëvendës ndikmë sekretari i shtetit Amerikan në Departamentin e Shtetit, si dhe me drejtorin e Institutit Demokratik Amerikan, zotri Kenneth Wallach. Zotri Ahmeti theksoi që në të gjithë takimet ka pasqyruar realitetin politik në vend si dhe ka kërkuar mbështetje në vazhdimësi të Shteteve të Bashkuara të Amerikës për integrimin e Maqedonisë në NATO dhe zgjidhjen e çështjes së emrit që do të ndihmojë vendin dhe rajonin. Pasdite delegacioni ka udhëtuar për një New York ku do të zhvillojë takime të rëndësishme siç janë dreka e punës me zotin Matthew Nimitz, ndërmjetësuesi i OKB-s për çështjen e emrit midis Greqisë dhe Maqedonisë, si dhe takime të veçanta me ambasadorët e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Francës dhe të Britanisë së Madhe pranë Organizatës së Kombeve të Bashkuara në New York, që të tre vendet janë antare të përhershme të Këshillit të Sigurimit të OKB-s. Institucionet shtetërore pa komentuar shumë janë duke ndjekur deklaratat lidhur me kontestin maqedono-grek që erdhi në fill pas qëndrimit të zëvendës kryeministrit për çështje europiane Fatmir Besimi në Athinë, vizitën e liderit të BDI Sali Ahmeti dhe delegacionit të kësaj partie në Washington, por edhe nga komisari për zgjerim Stefan Fyle, i cili tha se topi është në dorën tonë. Elmira Mehmeti Devaja nga BDI këto porosi interpreton jo si presion, por si inkurajim dhe ambient për zgjidhjen e kontestit. Ajo që pritet tani për tani sipas saj është që të dëshmohet përparim para samitit të qershorit në Bashkimin Evropian. Ajo nuk do të thotë zgjidhje definitive apo mbyllje një kontesti që zgjat më shumë se 15 vjet. Dikush që pret se mund të zgjidhet brenda 15 ditësh do ishte optimizëm i tepër dhe ambicios që të pritet diçka, theksoi Mehmeti Devaja. Mediat veç më dolën me të dhëna se ndërmjetësi Matthew Nimitz pritet që në fillim të muajit qershor të kërkojë përgjigje nga Maqedonia dhe Greqia për propozimet që i vendosin në takimin e fundit me ambasadorin Zoran Jolevski dhe Adamantos Vasilakis. Fyle së fundmi shpreson se propozimi Nimitzit do që e për rezultat. Bashkësia Fetare Islame ka përgënjeshtruar komunën e Prilepicë në takimin tradicional të organizuar me rastin e festës së Pashkëve, ka marrë pjesë edhe përfaqësuesi i këtij institucioni. Në një përgënjeshtrim të shpërdarë për mediat, BFI thotë se nuk ka marrë pjesë në asnjë aktivitet të kreut të komunës Marian Risteski dhe ka akuzuar këtë të fundit për tetim mashtrimit të opinionit. Me këtë dëshirojmë të demantojmë informatën e lëshuar në webfaqen e komunës së Prilepit. Personi i cili është fotografuar me uniformë të nëpunësit vetar Hoxh
Për BFI në Shqipa e njohur dhe nuk është i dekretuar nga në organeve kompetente të BFI-s, shi e qartë se punot për paratitje të rejshme dhe është përdorur si dekor nga në e kreu të komunës, thuat në përgënjeshtrimin e BFI-s. Mbi 20 milion udhëtar kanë shfrytzuar shërbimet e taksisë në vitin 2012, edhe na bëhet e ditur nga Enti Shtetëror i Statistikës sipas të cilit transporti udhëtarëve është kryer me gjithse 2495 makina taksi. Nga ky numër i përgjithshëm i udhëtarëve që shërbejnë me taksin, 38.257.000 udhëtar janë transportuar brenda qytetit, kurse 2.156.000 syresh kanë qarkulluar nga një qytet në tjetrin. Sipas të dhënave të entit, makina e taksisë kanë bërë në vitin 2012 gjithse 74.394.000 kilometra, shumica e të cilave ose 66.911.000 realizuar në transportin urban, kurse të tjerët në atë ndërurban. Nëse Serbia se pranon planin për zbatimin e marrëveshjes, atëherë Kosova në çdo formë do të shtrijë autoritetin ligjor dhe kushtetues në veri. Presim nga SBA dhe BE-ja të bëjnë presion tek pala serbe për jetësimin e planit të propozuar nga zyra e baroneshës Ashton, ndërsa takimi 11 me Staçit dhe Daçiçit do të jetë vendimtar për këtë proces dhe për zyrat ndërlidhse, ka thënë ministri i Jashtëm Enver Hoxhaj. Ministri i Punëve të Jashtme të Kosovës Enver Hoxhaj në një intervistë për Express ka thënë se pret që në takimin e radhës mes kryeministrave Hashim Thaçi dhe Ivica Daçiç të arrijet pajtim për planin zbatues sa i përket marrëveshjes së arritur më 19 prill në Bruxelles. Në të kundërtën, Hoxhaj paralajmëron se Kosova do të shtrijë autoritetin ligjor dhe kushtetues në veri të vendit. Pas një jave të rreshura shiu, moti sot do të jetë kryesisht me diell. Temperaturat e mëngjesit do të lëvizin nga 6 në 13 gradë Celsius, kurse ato gjatë ditës nga 23 në 29 gradë. Në Shkup do të mbretërojë moti i ngjashëm me temperatura që gjatë ditës do të ngjiten në 27 gradë. Moti me diell do të karakterizojë dhe ditën e nesërme, ndonse parashikohet që në orët e pasdites të krijon kushte për të rreshura shiu dhe bubullima. Të rreshura më intensive pritën të dielën ku dhe pritet ulja e temperaturave. Ishte kjo e tëra e përgatitur për këtë edicion lajmesh. Ne ju falenderojmë të gjithëve për vëmendjen, mirëmbëçi.